e kujtojmë të kalorin që gjyshrit ton, prindrit ton, na kanë gëzu neve si fëmijë të vogël me ambelsira, me sheqerka, me, po edhe me mjetë këshu me pare të ima, të hekurit, i kanë zirë ga gjepi dhe ju kanë shpërda fëmijëve, na shpërda i qënë posa darshën prej gjamis, kuru falke falja namazit Bajramit, dhe bëjshin shpërndonin dhe me padurim fëmijët kështu si të vegjel e kujtojmë e prismi që këto festa me orë se vërtet prindit ose gjyshrit tonë kanë me bën një shpërndarje të tilë. E na sot këtu e bënëm në këtë gjami për këta të dashurit tonë, për këta fëmijë, pra për 100 fëmijë, ju dhuruam rroba dhe tesha që janë jashtëzakonisht me vlerë të mirë dhe vlerë të lartë bajegi sepse i kena zgjedhë nga kualitetet e mira.